Tre gushti është data nga kure dhe do të filaj të numëruat mandati i legislaturës e gjashtë të Kosovës. Entja e këti muaj është dita e caktuar nga presidenti vendit në konsultim me partit parlamentare për thirin e seances konstituive. Në të pritet e kryen të gjitha procedura që i paraprin zjedhës e organeve të reja drejtuese të kuvendit të Kosovës. Në bazë të regulores e kuvendit dhe kushtetutës e Kosovës, përgaditja e kësaj seance i takon kryetarit nga legislatura e me parshme. Rendi i ditës i mbledhës konstituive duhet të përfshi formimin e komisioneve të përkoshme për verifikimin e korumit, të mandateve, zjedhën e kryetarit dhe pes nën kryetarve të kuvendit. Punimet e saj deri në zjedhën e kryetarit dhe nën kryetarve të kuvendit, ju dheqë deputeti me i vjetër, indimuar nga deputeti me i ri si pas moshës. Kryesu si pas hapje se mbledh dhe zë parasitis e rendit e ditës, kërkon nga partit politike të përvacuara në kuvend të atsaktuin nga një përvacuas në komisionet e përkoshme për verifikimin e karumit dhe të mandateve pas verifikimit të mandateve dhe korumit, bëhet betimi i deputetve. Betimi i tyre hapë rrugë për procedurën e gjedhës e kryetarit dhe nën për shka nevojitet shumica e votëve të deputetve dhe të cilet do të apërbejnë kryesin e kuvendit. Konstatoj se me 71 votë, e zgjidhet kryetari kuvendit Kosovës Kryesusi i mbledhjes konsitutive të legjislaturës e shpall rezultatin e votimeve për zgjidjen e kryetarit dhe nënkryetarëve të kuventit ndërsa kryetari i sapo zgjidhur e fton ta zërvendin e tij Zgjedhja organeve drejtuese të parlamentit i hap rrugën formimit të qeverisë së Në bazë të kushtetutës, pas zjedhjeve presidenti i Kosovës i propozon kuvendit kandidatin për krye minister, në konsultim me partim politike ose koalicionin që ka fituar shumicën e nevojshme në kuvend për të formuar qeverin. Kandidati për kërëje minister jo me vonë se 15 dit pas emrimit, para qëtë përberen e mrimit, për qeveris para kuvendit dhe kërkan miratimin nga ona e ti. Qeveria konsiderot e zedhën e merë shumicën e votave të të gjithë deputetve. E në ratë se nuk e merë shumicën e votave të nevojshme, presidenti brenda 10 ditëve e mëron kandidatin tjetër, si pas të njëjtës procedur. Nëse as herën e dytë nuk zidhe qeveria, atëhere i pari i vendi duhet i shpalë zedhjet, të cila duhet të mba një me vonë se 20 ditë nga dita e shpalës e tyre.